ne si subjekt politik dhe askush në këtë vend, sot, nuk mund të kalon në një temë jetësore në këtë rast rritjen e çmimeve, për pa unal me diskutu një ndër skandalet më serioze që ka ndodhur dje në Prishtinë, një situatë ku duhet shiqohet seriozisht nga institucionet e Kosovës, pse kem ardhur në një situatë ku ky vend vazhdon të kaloj prej një skandali në një skandal. Pra sot kem ardhur me fol për rritjen e çmimeve, që është një situatë ekstremisht brengose, po ne nuk mujmë me shku në temë për shkak se kjo qeveri, ky pushtet është ka prallën skandal ma skandali. Është totalisht e pakuptim se si i përvive, se si shteti dështon qeveria Kosovës, dështon kuvendi Kosovës, dështon ministria përkatëse dhe mbështet një ekspozit e cila në esencë ka pasaktësi që ndërlidhen me të drejtën historike të Kosovës, pasaktësi të dhënave të cilat i demantojnë burimi. Pra burimi informacionit të këto nuk janë dhënat mia, dhe thotë largone këtë ekspozit, dhe në anën tjetër, secili në institucion, në këtë pushtet, mundohet me ikë prej përgjegjësisë. Mundohet me ikë prej përgjegjësie, lëvizjave të vendose duke thonë që na e kemi përjashtu autorin nga lëvizjave të vendose, nga zyra e kryeministit. Mundohet me ikë nga përgjegjësia qeveria, Ministria e Linjes thotë, jo, na nuk dim për këtë punë kurrë. Dhe në anën tjetër, kuvendi i Kosovës, i cili e ka financuar, po ashtu mundohet me ikë nga përgjegjësia. Lanca për Armërinë e Kosovës dhe grupi parlamentar kërkon që kjo temë të trajtohet seriozisht. Ne kemi dërguar një letër kryetares së kuvendit, letër e cila buron nga disa aktivistë që kanë kërkuar nga shefat e grupeve parlamentare që të adresohen disa temë që lidhen me transparencën, me procesin, në mënyrë që të dim mirëfillin dhe të dim ku është burimi i vërtet i një situate e cila fillimisht i ka godit viktimat, njerëz që kanë bujt në burgun e Dubravës, pastaj e ka prek historinë dhe pastaj i ka përvil në këtë proces, i ka përfshi edhe institucionet e Kosovës, këtë ras institucionin më të lartë që është kuvendi i Kosovës. Sot, dje, pardje, shteti ka dështu. Institucionet e Kosovës, për shkak se është e pamundshme, dhe asnjëherë nuk duhet që një përmbajtje e cila prek elemente që lidhen me historinë, që lidhen me viktimën, që lidhen me momente që krijojnë dhimbje, dorin publik me një logo të një institucioni shtetëror. Kjo nuk guxon të ndodhë. Më lejoni tash t'i kthehem temës, për shkak se ajo që ne po bëjmë si Aleancë për Armërinë e Kosovës, ajo që ne po bëjmë me grupin e ekspertëve tonë në parti, është që ne po mundohem të adresojmë elementet kryesore që i dhonë kuptim jetës, e jetës që i dhonë jap kuptim jeta, mirëqenia, apo më në lidh mujin me muj, apo jo. Herën e kalume kem fol për tema që ndërlidhen me naftën, sot do të flasim për tema të cilat burimin e kanë raporte kredibile të institucioneve të Kosovës, studës ekonomike të Kosovës. Nderuar gazetar, nderuar qytetar të Kosovës. Kjo është rritja vjetore e bruto produktit vendor nga viti 2010 nga viti 2021. Shiqoni do më thonë ku ka qenë rritja, shiqoni ku është rritja në vitin 2025. Ajo kujtohet që qeveria e Kosovës, ministrat, zavendës kryeministrat thojke,
Kosova ka rritjen ekonomike më të madhe në Kosovë. Kush është ka gënjen këtu? Dhonat empirike apo ata që pretendojnë që vendi më i varfër në Kosovë ka rritjen më të madhe ekonomike. Kjo tregon për indikator bukur serioz të cilët lidhen me këtë temë. Kur flasim për çmimet e konsumit dhe goditjen e tregut, ajo që dua t'ju them është se rritja e çmimeve të konsumit është goditje jashtëzakonisht e madhe për qytetarin e Kosovës, por dikosisht edhe për tregun. Pse? Qytetarët e Kosovës normal, kur janë çmimet e larta, blejnë më pak. Që nën kupton prodhim ka më pak. Që nën kupton ekonomi ka më pak. Dhe që nën kupton se bizniset janë duke u përballur me ulje të qarkullimit dhe me rënje të shitjes dhe rritje të stokut, që s'ka pare me blej, se çmimet e mëdha. Dhe kur flasim për çmimet e kostos jetësore, tu nis nga gjithçka që ne kemi në shtëpi si produkt ditor. Një botë pa përballueshme për secilin qytetar, për ata njerëz që në punë, e lemo për ata që jetojnë me të ardhura nga sociale, nga skema sociale. Po flasim edhe një çështje tjetër. Kur ne po lypëm, ne po themi si subjekte politike, si parti parlamentare, ne po themi duhet me ul çmimet, duhet mu zvoglu çmimet. Kur flasim me prodhues, thonë po ne nuk kemi çse me rrit se ne kemi ngushtu marzhat deri në minimal. Pra kur flasim me prodhues, a janë ata prodhues bujqësor, a janë prodhues produkteve. Ata na thonë neve ne kemi arrit ta zvoglojmë marzhën e fitimit këtu. Dhe ne s'kem ku shkojmë ma poshtë, për shkak se nëse shkojmë ma poshtë, ne bankrotojmë, duhet me qit njerëzit pi pune. Këtu është pra roli i shtetit, këtu është roli i qeverisë, këtu është roli i ministrisë, ku hyn ministria e rregullon e ndihmon në mënyrë që të bien çmimet e prodhimit. Një sektor ekstremisht serioz i rëndësishëm është sektori i bujqësisë, i cili prodhon efekt zinxhiror në ekonomitë vendit. Për shkak se aty buron është prodhimi. Pra bujqësia prodhon efekte zinxhirore, ose pozitive ose negative. Dhonat e tanishme tregojnë se ka ndikim gjerë ku ka pas rritje të çmimeve të produkteve ushqimore, dhe kjo vjen si burim i inflacionit të përgjithshëm. Është rrit kostoja për industrinë përpunuese dhe e ka bërë ekonominë të brisht. Dhe ekziston një mungesë, totalisht mungesë strategjie që ka me bën prej qeverisë së Kosovës. Tani po dhe te tema tjetër që intereson secilit prej nesh. Është sektori i energjisë, i cili është do të thotë duke e rreziku ekzistencën e shtetit të Kosovës. Mungesa e qëndrueshmërisë energjetike të Kosovës, gabimet e një pas njëshme 5 vjeçare, duke fillu nga anulimi i projekteve strategjike që ishin prodhu energji, e deri tek rritja e çmimit maksimalisht, e deri tek aspekti tjetër i cili duhet të shikohet se çka po ndodh me njësor. Të gjitha këto janë do të thotë duke e godit në esencë funksionimin e secilës familje, por njëkohësisht edhe secilës ndërmarrje ekonomike. Çmimi i energjisë elektrike ka shkuar në havo dhe ky çmim ka drejt për drejt ka ndikuar në rritjen e çmimeve në të gjitha sektorët. Dhe kjo ka ndodhur do të thotë në periudhat më problematike. E ftojmë qeverinë e Kosovës të mos guxojë me rrit çmimin e energjisë elektrike, i themi zërejës, ju jeni të emëruar prej qeverisë, prej kësaj shumice,
nuk mundi me rrit tarifën 21% të energjisë elektrike për shkak se kjo e bankroton shtetin. A krijoni prodhim më të madh, a bleni më shumë, a subvenciononi, jo problemi ju. Ju nuk guxoni me rrit çmimin e energjisë elektrike për shkak se kjo do ta fundos ekonominë e Kosovës, do ta fundos prodhimin, nuk do të mund askush prodhoj punoj nëse edhe një herë rritet për 21%, e duke pas parasysh se sot nafta ka qenë €1,78. Kem kërkuar nga qeveria uljen e akcizës, uljen të TVSH-s. Kem kërkuar me mbledh bashkë një këshill i përbashkët, odar ekonomike. Asnjë sen nuk ka ndodhur. Asnjë veprim nuk ka ndodhur. A keni pa që është mbledh një grupacion mbrana qeverisë me diskutu këtë temë me ministrin e financave, me ministrin e tregtisë, me zyrën e kryeministrit për me pa çka me bë. A keni pa? Unë s'e kam pa, se s'ka ndodhur. Si është e mundur secili shtet i rajonit, Maqedonia e Veriut me çmimin më të ulët të energjisë, me marr masa për zvoglim të çmimit, me marr masa Shqipëria, me marr masa secili vendet e Kosova me nejt në terën gjoja se sikur se situata me kon e mirë dhe mos me kon alarmonte siç është tani. Për Aleancën për Armiqin e Kosovës është kërkesë urgjente për qeverinë, urgjentisht, çysh ka ditë me i bë tenderat një burimor. 2000 prej tyre, urgjent me pru amandamentin në mënyrë që me ndryshu ligjin e që përcakton uljen e akcizës. Dhe mos me bo lojka, mos me bo, nuk mundet grupi, nuk mundet munis kjo në parlament për shkak se munis kjo merr kohë. Është qeveria që duhet ta bjej amandamentin dhe këto zotomi që ne me njëherë mbështesim si grup parlamentar në mënyrë që me u vendos saktësisht ulja e akcizës për një kohë caktuar dhe njëjtën kohë ulja të TVSH-s në mënyrë që të bie çmimi i naftës derisa stabilizohet tregu. Kush e din kur nalet lufta? Kush e din kur nalet? A muj me vazhduna kështu? Andaj është kërkesë urgjente që kjo të ndodhë. Dhe e fundit, nderuar qytetarë Kosovës, nderuar media, keni parasysh i lutem këtë slajd. Bizneset kosovare investojnë jashtë vendi si treguesi i pasigurisë. Dhe shiqoni, 366.900.000 euro janë investime jashtë vendin vitin 2025. A ka vetë dikush pse ikun këtu? A e ka bu një analizë dikush, a janë të ikë fabrika, apo mbyllën fabrika, apo mbyllën prodhimtaria, apo transferohet prej Kosovës në shtet rajonit, apo ku? Kjo është edhe alarmante, në qoftë se është bërë zhvendosja e kapitalit për shkak të humbjes së besimit dhe bizneset kosovare investojnë jashtë vendit, kjo tregon, është tregues i saktë i pasigurisë, i paqëndrueshmërues vend, ky është numër empirik që është në raport, nuk është i Aleancës, po është analizë e ekspertëve tonë. Rritja e investimeve jashtë vendit krahasuar me vitin 2021, kur e ka marrë qeverinë kjo parti, është 63.6%. 63.6% për mandatin e tyre, bizneseve tona kanë dalë dhe kanë bërë investime jashtë të i pas në vendin tonë, tokën më të mirë, flerën në fëngjëll, ujë sa dush, bizneset e Kosovës ikun jashtë Kosovës se nuk ka pasiguri. Kjo pasiguri vjen për shkak të byrokracisë administrative, për shkak të mungesës së dorit të së shtetit për të vepruar dhe për shkak të një klime plotësisht të paqëndrueshme, të armiqësore ndaj secilit që me ndërpunë me produkte që kanë. Ju falenderoj.